vjedhjet, grabitjet, plaçkitjet, sulmet me armë që pëndodhin gjithandej Kosovës e me theks të shtuar në Prishtinë. PDK-ja po ndjek me shqetësim zhvillimet e fundit në vend dhe konsideron të papranueshme këtë situatë rrezikshme. Kjo është situatë me tendencë përkeqësimit të mëtejshëm të sigurisë në vend dhe e bën përgjegjëse drejt për drejt qeverinë Hoti, e cila ka një qasje jo serioze karshi situatës. Brenda 3 ditëve u raportuan disa vjedhje grabitje bankash e biznesesh, e deri dhe të arkat humanitare të vendosura tek bizneset dhe libraritë e qytetit. Në këto akte u plagos një polic nga grabitësit dhe u rrezikuan 10 qytetarë të Republikës Kosovës. Mos të flasim për friken që po përhapet tek qytetarët dhe veçanërisht dëmit që po u shkaktohet bizneseve çdo ditë. Nëse vazhdon ky trend i përditshëm i sulmeve dhe i vjedhjeve ndaj bankave bizneseve të vendit, Kosova do të hyjë në një cikël të rrezikshëm të pasigurisë dhe të mbylljes të bizneseve. Askush nuk do të ketë me interesim e as guxim të investojë në Kosovë nëse nuk ka siguri për jetën, pronën dhe pasurinë e tij. Të dashur qytetarë të Kosovës, vendi jon dekadën e tretë pas luftës po e fillon duke u përballur me sfida të mëdha. Nga këto sfida është edhe sfida e sigurisë në vend. Degradimin e raport me menaxhimin e këtij sektori filloi me ish qeverinë Kurti e fatkeqësisht po vazhdon me intensitet nga kjo qeveri e lot dhe ky kryeministër Kukull. Vendi jon çdo ditë është duke rrëshqitur në një rrugë të rrezikshme të pasigurisë. Veçmas është krijuar pasiguri e madhe kur jemi në prag të festave të fundvitit. Shkarkimi i zyrtarëve profesionistë nga udhëheqja e institucioneve të pavarura kredibile dhe mungesa e një plani se çfarë të veprohet konkretisht në situata dhe rrethana të caktuara ka krijuar vakum institucional dhe mungesë të autoritetit përkatës shtetëror. Te vetmi plan që shihet që e ka ky kryeministër dhe partia e tij Lidhja Demokratike është që i ka kapur tani të gjitha institucionet kryesore në vend dhe po vendos aty njerëz partijak të padijshëm dhe jo profesional. Vendi ynë, duke kaluar në një krizë të rëndë ekonomike, është shëndruar në një arenë mbjedhjesh dhe grabitjesh të rrezikshme. Raportimet e dy ditëve të fundit, apo thënë me qartë komplet javës që lan pas, janë shqetësim që siguria e vendit po kalon në duart e gangsterëve. Qeveria Hoti është duke bërë përpjekje maksimale që të fshihet mbrapa një sjellje viktimizuese si gjenar. Ajo të vetmin qëllim e ka që nesër ta fajsoj dika tjetër edhe për dështimet në fushën e sigurisë. Mirë po përgjithësia i takon dhe të timbetet kësaj qeverie. Kjo qeveri e lodhët dhe ky kryeminister anemik në dukje tepër arrogant dhe veprime, duhet me njëherë të ndërprejnë mentalitetin primitiv të përndjekjeve dhe të shkarkimeve pa kur far kriteri. Nuk jemi në pozitë kur mund të lejojmë që institucionet më rëndësishme të vendit të mbeten pa udhëheqës dhe të degradohen skajshmërisht. Shumë pozita udhëheqëse kanë mbetur ose vakant ose me ushtrues detyre të cilët si dihet janë të hendikepuar për kompetencat e tyre. Partia Demokratike e Kosovës dhe njëherë shpreh shqetësimin për gjendjen e sigurisë në vend, vjedhjet, grabitjet dhe plaçkitjet e shumta që kanë ndodhur e po ndodhin çdo ditë duke rënduar jetën e qytetarëve dhe duke sfiduar durimin e tyre. PDK konsideron se kjo qeveri e lodhë është e paaftë për të menaxhuar në këtë fushë. PDK kërkon që qeveria Hoti me urgjencë ta ndërprejë këtë mënyrë të tërbërit politik dhe t'i mbajë larg duart nga institucionet vitale dhe të pavarura të shtetit Kosovës. PDK kërkon që urgjentisht të dilet me një plan konkret dhe të ndalet degradimi dhe abuzimin e sistemin e sigurisë në vend. Partia Demokratike e Kosovës ja kujton qeverisë Hoti se institucionet shtetërore të sigurisë nuk janë asejt e partijake dhe nuk guxojmë të mbyllim sytë e të lejojmë që të shkatërrohet investimi me vite i shtetit Kosovës dhe imidhjeve ta ndërkombëtar. Degradimin e organet të sigurisë po ndodh çdo ditë, duke larguar ekspertë e profesionistë e në vend të tyre po vendosin personat pa aftë, ju kompetent të cilët atribute vete me kanë dhe gjushmerin ndaj shtetit, ndaj shefit e qeverisë dhe të partisë që shefi tyre i takon. Prandaj, Partia Demokratike i thot mjaft këti degradimi në sektorin e sigurisë në Kosovë. Të ndëruara media, me që jemi edhe në fund të vitit dhe jemi të gjithë dëshmitar që këtu dit kanë ardhur shumë mërgjimtar për të kaluar fund vitin dhe festat e fund vitin në Kosovë, më lejoni që në emën të Partisë Demokratike të Kosovës që u shprej
Mirë se ardhje, t'ju uroj qëndrim të mirë në familje dhe asnjëherë mos ta shohin pengesë ardhjen e tyre në vendlindje dhe në atë dheun e tyre.